Se po të kesh nevojë për 10, t'i jap sot dhe ikën. Po do t'i lesh prap. Ke drejt. Ke nevojë për 10 që ta investosh. Aleanca na përcepa, Skutlliqi na përcepa. O Miri, ti s'je burrë, se burri përballet ere. Ti je frikacak. Përballem me burra. Ti je frikacak se ti flet na përcepa me sulmu Gimbon. Me ty. Pse nuk e sulmon Gimbon veti? Pse nuk e sulmon Gimbon veti frikacak? Gimbon unë. Burr frikacak. Unë, unë sulmoj Gimbon. E dikush Gimbo, Pse i thu tjerëve ti me sulmu Gimbo? Gimbo flet e dhoma rrëfimit. Po pse i thua të tjerëve të sulmojnë Gimbon? Unë ja them sy. Ai je lojtar i fortë. Unë ja them sy. Ai je lojtar i fortë. Ai shkon te dhoma rrëfimit. Ai ka frikë. Pse nuk përballesh me Gimbon? Ndihet i rrezikuar, çfarë Ai je lojtar i fortë, o shoku. Po ndihet i rrezikuar. Ku e tregon ti që je lojtar i fortë? Duke i thënë të tjerëve sulmoni Gimbon. Kam strategji unë. Duke i thënë të tjerëve të bëjnë lojën tënde. Big Brother, Big Brother, 60 ditë. Mashtrimin. Ka majt vetëm emrin tim. O zotri. E nxjerrim në dritë. Kjo është loja jote dhe ka kuptu të gjithë. 60 ditë, 2 muaj. 60 ditë dështakëri. Me lëvizje, me lëvizje që ditë e parë. Mashtrim. Po ky pra është kjo është 60 ditë hiperbolizim. Opinioni publik i madh. 60 ditë.